Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Falimin derit! Hani një banane e së lëshdo dhe jasë se qëfar i ndodhë trupit tuaj pas 25 minutash. Banania është një nga frutat më të konsumuar, pavarësisht nga stina për shkak të vetive të sajtë të mira. Për më tepër është një burim shumë i mirë i energjisë dhe për pra që meren me sporte, si të shpjegon doktori italian Ricardo Roveda. Së pari, le të edhim poshtë një mitë, banania nuk të shëndosh. Sigurisht duhet të keni kujdes kur banania është jasë e pjekur, sepse atëherë ka një përmbajtje më të lartë të shqeqerit. Por banania është një frut i shkëllqyër me pak kalorik nga sa mendoni, shpjegoi doktori Ricardo Roveda. Avantajji pari bananes është prakticiteti i saj, më pas, janë të gjitha aspektet ushqyëse është e pasur me lëndush që vese pasi është e mbushur me kalium dhe magnes dhe dhe në periudën e dherës. Këto minerale janë në thelbësore. është gjithashtu e pasur me vitaminën C, B6 dhe antioksidant. Përsa i përket, porcioneve mos të i kaloni dy banane në dit, shtoj mjeku italian. Banani është gjithashtu shumë e rëndësishme përmbajtjën e shëndechme dëzorve. Bananet përmbaj një njësasi të madhe të fibrave të patreqme dhe të treqme në veçanti pektin, Një fiber shumë e rëndësishme dhe ndihmon edhe në regullimin e zorve të trasha. Pra, rekomandohet edhe për ata që ka në probleme me kaps lëkun. Për sportistët, është një element shumë i rëndësishëm, ashtu si fruta në përgjisi i përshka të karakteristikave të saj ushimore. është një burim shumë i rëndësishëm i karbohidrateve të veçanta i njësështes, kështu që Sheqeri në gjak mund të mbaj në nivel konstant. Një stështeja që përmbaj në banane, ju lejon që të keni një konsum të vlefshëm të energjisë për të gjithë kohës gjatjen e stërvitjes. Në fakt, është një burim shumë i mirë i energjive të uaja a fat gjata. Bananja përmbam tre loje të sheqenave naturale. Saharos, fruktos dhe glukos të kombinuar me fiber. Bananet janë në gjithashtu një nga frutat më të preferuar po për, për të gjithë njerëzit. Një banane i e për energjit të menjërshme dhe të qëndrueshme. U lëntu e kanë zbuluar se vetëm dy banane i apin energji për 90 minuta ushtrime fizike. Nuk është të qudi që bananja është fruti preferuar i atletve të njohur, por energjia nuk është e vetëmja gjë që banania bën për të nambajtur në forë. Bananet parandalojnë dhe shërojnë një numër të matë të problemeve, gjë që, që na bën të mendojme për të futurat të në ditën tonë të përdiqme. Si pas një uluntimi të bërë nga mind, shumë nga personat që ka në depresion, ndihen më mirë pas i konsumoj në banane. Kjo vërshkak se banania përmban proteinën e tripofanit, që trupi e shërëndron në serotonin, e një orë për relaksim, për të gjëndjes shpirtërore dhe që ju bënd të ndjeni më të lumëtur. Haron një pilulat, konsumoni një banane. Vitamina B6 që përmban banania, regulon nivellet e gjaku dhe ju bënd të ndjeni më të disponuarë me përmbajtjen e lartë të hekurit bananet stimulojnë hemoglobinën gjë që më pas ndihmon në anemi. Ky frut unik tropikal, ka përqindje të lartë të kaliumit në të njëjtën kohë përqindje të, të ullët të kripës, që ndihmon në mënyrën e lehtësimit të shtypjes e lartë të gjakut. Administrata Amerikanet e ushqimit dhe barnave e ka lejuar i industrinë e bananeve për të bërë edhe pretendime zyrtare se ky frut ullë rezikun e shtypjes e gjakut dhe sulmin në truë. Në Shkollë Britanike studioj me 200 zënës, duke edhe në atyre banane në mëngjes, në dreg dhe në dark, mënyrën se si ajo do të nëziste edhe mënyrën për të mësuar. U lëntu e sit ka në thënë se kaliumi që përmban këj frut, bënë ngritjen e vëmëndjes në mësi. Bananet janë të mira kundër problemeve të kapës lëkut. Përbajtja e lartë e fibrave në banane ndihmonë në vënin e rendit në zorë dhe ndihmonë në tekalimin e problemeve pa përdorër laksativë. Mënyra më e mirë që të kemi një mëngjes më të mirë është të pi më shumë ujë edhe të konsumoj më banane me qumësht të cilat mund të përzjene edhe me pak mjallë. Banania e qëtëson stomakun, kurse mjallë të stabilizo nivelin e sheqerit, kurse qumësht të ndihmonë në hidratimin e sistemi tuaj. uaj. Bananet janë një zgjidhje mjaftë të mirë edhe për personat të cilët vuajnë nga dhimbjet edhe djegjet e barkut. Nëse vuani nga kjo problem, provoni të hani një banane pasi aciditeti do të lehtësohet në mënyrë efektive edhe dhimbja e barkut. Si kur të hanin nga një banane në mes shuajtjeve, ju ndihmoni në regullimin e niveleve të sheqerje dë gjakut, parë të vjedhat dhe dhimbjet e kokës në mëngjes. Para se të merë një krem për të luer vendin ku ju ka pizkuar mushkonja, provoni të afërkoni në pjesën e brunçme të lëvorës të bananes. Shumë njërës që kanë provuar kanë thënë së është mahnishme dhe e sukseshme në zvogëlimin e indjeve dhe atësarimeve. Banania ka nivele të larta të vitaminës B, që ndihmojnë në qetsimin e sistemi nervor. Nëse keni mbi peshë dhe jeni në punë, ulluntimet e institutit psikologjisë në Austri kanë ardhur në përfundimin se njërzit që kanë presion në punë, vazhdojnë të konsumojnë në qokolata dhe qipsa. Mbi 5.000 persona në spitalet ndryshme që ka në probleme me mbi peshen, ka në thënë se shkaktarë ka që në presjoni madhë në punë. Raporti ka të reguar se presjoni ju bënë që të hani më shumë, atëherë duhet të hani këtu frut me shumë karbohidrate për shdo dy orë në mënyrë që të reguloni nivelin e sheqerit, cito studimi. Për shkatë të strukturave të buta dhe të lëmuara, banania përdoret në dietër në kresisht edhe për shëndetin e qëregullimeve të barkot. Ky frut neutralizon aciditetin dhe regulon e rritimet në stomakun tuaj. uaj. Kontrolon temperaturën. Në shumë kultura banani është cilësuar si një mjetë freskues që ullë temperaturën fizike dhe emocionale. Përënda ekspertët këshiloj në përdorimin e bananeve si një zgjidhje mjaftë të mirë për të përmirësuar shëndetin tuaj. uaj. Bananet ndihmojnë në, në forcimin e sistemi nervor, në humbjen e peshes dhe kontribojnë në, në prodhimin e ruazave të bardha të gjakut, falë për mbajtje së vitaminës B6. Banania është frut që mund të konsumohet nga dëgji, është ndër frutat më të konsumuar në botë, dhe falë e formës së këti fruti, ajo ofron shumë përfitime në dobit të organizmi. Vlerat ushqyese të sa janë vërtet të larta. Nga pikpamja e vlerave ushqyese, ky frut është një burim mirë i elementve, si kurse është potasiumi, magnezi dhe vitamina B6. Përbërësit e përdorur, në organizmin ton janë një mbrojtës shumë i mirë për trupin. Nga anë atjetër ju të gjithë e dini se banani është një frut i pasur me antioksidant, të cilët ndihmojnë në organizmin ton nga veprimi i radikaleve të lira dhe bananet ndihmojnë në forcimin e sistemit tuaj imunitar. Ato ndihmojnë edhe në përmirësimin e pezës suaj të përgjithshme dhe kontribuojnë në prodhimin e ruazave të bardha të gjakut, sidomos edhe në vitaminën bëgjasht gjithashtu ato përmirsojnë në përqëndrimin të Një studim i kryer nga Universitetet në Angli, ka përfshirë në studim disa student të cilët konsumonin banane, dhe u arrit në përfundim se konsumi i saj arrit përqëndrimi dhe vëmëndje në gjatorës së mësimit. Bananet janë një burim i vitaminës C. Kur flasim për vitaminën C, me njerë në avjenë mëndje frutis së portokalli lullë shtrydhet, por edhe bananet janë një burim i mirë i vitaminës C. Një banane përmban një depozitë prej 15% të vitaminës C. Vitaminat që lufton radikale të lira dhe ndihmon në parandalimin e viruseve të ftohjes. Gjithashtu kontribojnë edhe në formimin e kolagenit dhe ndihmojnë në përmirësimin e shëndetshëm të enëve të gjakut. Bananët konsiderohen të një ushqim perfekt për sportistët. Gjithashtu bananet mund të jenë aleatë të mira në mbrojtjen e ujrave në trup kundur fryrjes. Si pas një studimi të fundit, gratë të cilët hanë të pak të dy banane në ditë, patën një përmirësim të djeshëm të gjëndjeve dhe tyre duke lektësuar fëryrjet e barkut me 50%. Kjo vjen përshkak se potasium i pranishëm në banane, ndihmon në mosmbajtje në lëngjeve dhe të përta në organizëm, citon Healthline. Ta është banane në mënyrë të vazhdueshme ndihmon në reduktimin e reziku të goditjeve në tru në menopaus. Këtë e të regon, Studime të kryera në shtetet e bashkuarat Amerikës pranë Universitetin Albert Einstein të New Yorkut dhe publikuar në revistën mjekësore e shoqatës Amerikanet të zemrës. Për një vite, 90.000 grame me në paus patën përmjësime të ndjeshme me konsumin e bananes. Vëmëndje, informacione në këtë video ka në përqëllim që të plotësoj, të mosës vëndësoj në këshilan nga mjeku juaj, ose ofruesi i kujdesi tuaj shëndetsorë dhe nuk kanë për qëllim që të mbulojnë të gjitha përdorimet të mundshme, masat para prake, ndërveprimet, ose dhe efektet e tyre negative në shëndetin tuaj. Pas si ta të gjonit këtë video, do juftoja të i bënit like, dhe shpërndani shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që do informohen dhe miqtë tuaj.